Ja ta përshëndes pak edhe Bledian Kokën, se po më dëgjon. Bledi, pak a shumë ti na ndoj që së të mos të minutat e fundit. Më thuaj mendimin tënd për çka dëgjove dhe mbi të gjitha për atë vendim që është kërkuar për Berishën. Kërkesa dhe mënyra arrestit. Shiko, çdo kush është në drejtën e vet që të jetë i kënaqur me sistemin e drejtësisë, edhe të ta interpretojë sipas mënyrës lyre. Bota është e bukur se është me ngjyra. Vetëm se unë për shkak të zotin Gadilli kam një pyetje. Po mirë, nëse zoti Berisha e shkeli ligjin, pse nuk e tërhoqën zvarrat të qembërqenit dhe ta detyronin të shkonte të paraqitet me detyrim paraqitje siç ishte caktimi i vendimit. E di kush është përgjigja, nuk e bënin dot sepse ai kishte imunitet. Dhe kjo është çnimi i lirisë. Dhe pikërisht zoti Berisha këtë goditi. Goditi faktin që ati po i cënoi liria dhe detyroi edhe gjithë strukturën e posaçme antikorrupsion të shkonte aty ku duhet shkonte për ta marrë të drejtën për të kufizuar liri që është në kuvendin e Shqipërisë. Dhe gjithë betejë është bërë për këtë çështje. Dhe mendoj që këtu ne nga këtu duhet ta nisim analizën. Pse spaku shmang atë që thot kushtetuta qartë, që heqja e pasaportës, që mos lëvizja, janë kufizimi lirisë dhe këto sipas nenit 73 kushtetutës nuk mund lejohen dhe nuk kalojnë dot nga ana e spakut pa marrë një leje nga ana e kuvendit të Shqipërisë, ajo që ndodhi praktikisht. Iku kjo. E dyta, si çan ndodh sot? Sot praktikisht gjykata kushtetuese, gjykata GJKO-ja pritet marrë një vendim në bazë kërkesës së spakut, e cila jo vetëm e çon zotin Berisha në arrest po themi në arrest shtëpie, por i heq dhe drejtën e komunikimit atij. Parlamenti për shembull nuk e ka dhënë këtë, nuk e ka parashikuar që zoti Berisha t'i ndalohet komunikimi. Ka dhënë vetëm lirisë me si është për arrestit të shtëpisë. Po këtë si do ta zgjidhen neve? Këtë faktin që spaku shkon për te kërkesën së kuvendit të Shqipërisë për t'i kufizuar lirinë dhe komunikimin zot Berisha. Apo bolti mbyllim gojën së Liberishës dhe kjo, pastaj kjo është ligj. Unë mendoj që kjo nuk është logjik analize. Kjo është logjik, kjo është analizë emocionale në raport me njeriu. Dhe në fakt po harrota që është më rëndësishme. Kjo nuk ka lidhje fare me Sali Berishën. Kjo ka lidhje me precedentin e rrezikshëm që po vendoset. Kjo ka lidhje me të gjithë, si më thënë, mënyrën dhe karamelën që i përvitet shqiptarëve që kur flet reforma ndrejësie, kur flet gjykata ne duhet të flasim. Unë mendoj që kjo nuk është shumë e shëndetshme për atë që duhet të jetë Shqipëria ku ne duam të jetojmë. Pa nëse për shkallë për hir të sensitiviteteve tona, Sali Berisha është një qembër qeni që duhet të rrihet zvarr, se kështu e thot drejtësia, pamërsisht se shkelen të gjitha parimet ligjore, mendoj që kjo pastaj është në drejtën e gjithë sekujta ta bëjë nëse ashtu e mendon. Me që ushtrua pyetje, nuk e kam për debat. Më pëlqeu shpreha që bota është me ngjyra, prandaj është e bukur dhe opinionet janë ndryshme, por demokracia nuk është e bukur. Demokracia është institucionale, është ligjore. Dhe në demokraci duhet sundoj ligji, jo opinioni im. As opinioni dikujt tjetër. Ligji. Aty s'ka mendime. Ligji në gjykat paraqitet prokurori, është jurist, i shkolluar, i licencuar të mbroj, të akuzoj. Pa. Avokati, jurist, i shkolluar, i licencuar të mbroj, gjyqtari që t'jap drejtësi. Të tre janë jurist nga njëta klasë kanë dalë. Të tre kanë nga një mendim të ndryshëm. Një jurist që e shikon këtë si gazetar, e raporton, ka një mendim të katërt. Një jurist që është profesor e merr si kazus dhe jep nxënësve dhe ata secili zhvillon një mendim të vetin. Këto janë të lirë, janë edhe brenda profesionit të lirë të kenë opinione të ndryshme. Vendimi është institucional. Në qoftë se gjykata ka marrë një vendim, nuk është çështje opinioni, është vendim gjykate. Mos respektimi është shkelje. E në qoftë se do ta merrnin politikisht, unë besoj që zoti Berisha do fitonte shumë herë më tepër pikë dhe demokracia do fitonte shumë më tepër në qoftë se ai do ishte bindur ligjit. Demokraci që e bëj unë, se unë di ta bëj dhe ju të tjerët flisni kot, mbase pëlqejet nga disa, me drejtën e Zotit ata kanë drejt të pëlqejnë. Por nuk më duket se i shërben demokracisë dhe mbi të gjitha nuk i shërben barazisë ligjore që është garancia e demokracisë. Në Amerikë, shpesh tonë është demokracia e madhe. Jo, Amerika është republikë ligjore. Dhe pra ta i ka pasur sukses. Se në Shqipëri ne kemi atë që quhet demokraci. Se mjafton të kesh pluralizëm dhe bota e beson për demokraci. Mjafton të kesh dy parti të ndryshme që përplasen atje dhe ja u bë demokracia, u bë pluralizmi. Jo, demokracia është kur çdo individ është pjesë e mekanizmave të jetës publike, jetës politike, jetës institucionale. Dhe i çdo individ është pjesë kur është i barabartë. Nëse dikush i jep të drejtë vetes, dhe dikush tjetër e Duart Roket për këtë kurajë që i jep të drejtë vetes, unë vendos se çfarë është kushtetuese dhe jo. Unë vendos se çfarë është e ligjshme dhe jo. Këta sabotojnë dhe shkartrojnë demokracinë.